qëndrojmë në Shqipëri, atje sot ka filluar viti i ri shkollor para universitar për shkollat nëntëvjeçare dhe të mesme. Rreth 36.000 fëmijë u regjistruan në klasat e para, duke u bashkuar mbi 500.000 nxënësve të tjerë që ndjekin shkollat e Shqipërisë. Korrespondenti ynë Ilirana Golli njofton nga Tirana. Ju uroj, ju nxënës, prindër dhe mësues, vit të mbarë dhe plot suksese. Rreth 36.000 fëmijë të vegjël nisën sot mësimin abetares në klasat e para të shkollës shqiptare. Ata ju bashkuan sot për herë të parë rreth 500.000 nxënësve të shkollave nëntëvjeçare dhe të mesme, që ju rikthyen librave dhe mësimeve pas disa javë pushimesh. Oborët e shkollave u mbushën plot me fëmijë dhe prindër, mësues me tufa lulesh të qeshur në prag të procesit mësimor, ndërsa kujdesi veçantë u tregua edhe për familjet e varfra të pakicave kombëtare. Rreth 400 nxënës komuniteti Drom morën libra falas, fal vendimit të qeverisë Zotit Berisha. Dhe kjo ishte një ngjarje e shënuar për nxënësit, për prindërit e tyre, sikurse do të vazhdojmë me këtë procedurë edhe në të ardhmen, sikurse e dini që disa kategori nevojë marrin libra falas nga mbështetja e buxhetit të ministrisë. Vitin e ri shkollor u uroi fëmijëve në kryeqytet dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Lulzim Basha, i cili premtoi më shumë investime për sigurinë e shkollave, riparime higjienosanitare dhe objekte të reja shkollore. Është një vit i veçantë, vit i pavarësisë dhe krahas programit mësimor. Këto institucionet të qytetit tonë, shkollat nëntëvjeçare, shkollat e mesme, janë dhe partneret e bashkisë në realizimin e një sër aktivitetesh, siç janë konkurset, olimpiadat, siç janë kampionatet sportive, që do të jenë jo vetëm risi aktiviteti, por pjesë e pandar e përkushtimit bashkisë Tiranës për të mbushur në mënyrë sa më domethënëse dhe kuptim plote kohën e lirë të fëmijëve të kryeqytetit, të nxënësve të shkollave nëntëvjeçare dhe shkollave të mesme. Drejtues të shkollave dhe figurat e njohura të arsimit dhe jetës publike në kryeqytet u bën thirrje nxënësve që të vazhdojnë traditën e shkollës shqiptare krahas programeve moderne mësimore. Në këtë vit të ri para universitar, një numër shkollash janë pajisur me laboratore kompjuterike dhe laboratore shkencore. Shqipëria ka aktualisht 376 gjimnaze dhe 1749 shkolla nëntëvjeçare. Mësimi ato do të zhvillohet në dy turne në shumicën e rasteve, sidomos në shkollat e mbikarkuara të kryeqytetit, ku janë afruar dhe një numër i madh banorësh nga gjithë Shqipëria. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.